إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، فالمدريم تكون الله سبحانه وتعالى أتى فالمدريم ذبتم بريتي فالي ذنديه مكركوين كوضزن الله سبحانه وتعالى نروغ نتي تدريت نكا كشهم ذكا إلا يثيت الله سبحانه وتعالى نروغ أتي أدريت نكا كشهوضزن دشمويم ذدكلاريم سسكاز ذو تعذروار متدريت بربوس الله سبحانه وتعالى ذسا بنغمبيري صلى الله عليه وسلم أشترب ذي بدرغوار يتي paqet dhe selamet qofshin mbi njeriu më të zgjedh, mbi burrin më të madh, mbi shpirtin më të pastër, mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, pasi që vazhdojmë me zinxhirin e derseve jetë përshkrimi, biografia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku në dersin e kaluam ishte lufta para se paqja e Udejbijës, kurse sot do të flasim për një luft që është një luft madhështore që ka ndodhë në kohën e pejgamberi sallallahu aleyhi sallem, që nuk ka pas kësaj lufte më herët, dhe jonë habitur dhe jonë çuditur historiant, a qofshin ata musliman dhe qofshin ata të cilët kanë qenë qafira që nuk kanë besu në islam. Pra kjo lufta është lufta e Mu'tes. Është quajt vendi Mu'te, një qytet prej qyteteve të Shamit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkaku i kësaj, domethënë kjo ka nisur në vitin e 8 Hijrit. Qëllimi i kësaj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që u tërtëru në Mekë, pasi që u bën një grup i besimtarve, pas asaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam boni hijret dhe shkoi në Medinë dhe thuri shtetin islam dhe filloi ndal nga dal, domethënë ta përhap islamin edhe jashtë Medinës, jashtë qytetit të Medinës. Kështu që domethënë i sundoi dhe ja u mor vendin jehudëve, Benu Kainuka, Benu Nadhir dhe Benu Kurayza. Pastaj filloi domethënë që ishte lufta e Hendekit, lufta e madhe që u mbledhën domethënë krejt Ahzab, krejt grupacionet, pasi që ngadhnjoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po don ta përhap më islamin këtë botën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hip në hutbe dhe i thot, do t'i zgjedhi disa njerëz që të shkojnë në përmbretje të gjithë botës dhe të çojnë një letrën nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, aslim taslim. Pranoje islamin nëse don të shputosh në dunjë dhe në ahiret. Nëse don nuk don të pranosh islamin, atëherë do të heqet kria. Kur muslimanët ishin të dobë, për një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bori shtetin e vet dhe jo me përhap rrethin, po urdhëroi që të shkojnë, domethënë çka, që ta shlirojnë edhe botën. Edhe s'pari herë e çoi Zeid Habib ibn Zeidin, i cilin e çoi në Yemen, ku ishte Muslime al-Kadhabi, njëri i cili e kishte pretenduar veten e vet se është profet. E çoi dhe i tha, ose pranoja islamin ose do të heket kria. Thot e mori, thot e këputi, e boni copa copa. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e çoi njerin e dytë, i cili Harith ibn Umair al-Azdi, e dërgoi në mbretin al-Balqa, që u quajte, dhe ata e morën atë letrën dhe e shkoçën letrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe me këtë donin që të tregojnë se nëna të fortë dhe nuk e pranojnë, domethënë islamin. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mblodhi të gjithë sahabët dhe e vendosi një ushtri që të bëhet një ushtri nga 3000 sahabe, nga 3000 sahabe shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Pasi që i mbledhi pejgamberi alayhi salam dhe ata i nxiti për në luftë dhe ja u tregoi shpërblimin e xhennetit dhe u tregoi se Allahu subhanahu wa taala ka përgatitur xhennet që asyri se ka pa, as veshje se kanë dëgju, as mendja ku nuk i ka shku gjërësia e saj sa qiell dhe sa toka. Për i tyre, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i zgjodhi dhe tre komandanta. Njëri nga ta ishte Zejd ibn Harith, i diti ishte Gjafer ibn Ebi Talib dhe i treti ishte Abdullah ibn Rawaha. Zejdin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori nga fëmiria dhe e donte shumë, për ata dhe e quinte Habib e Zejd, i dashur jam Zejdi. Derisa e edukoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në durrët e tij, ja mësoi moralin, ja mësoi edukatën, ja mësoi sjelljen për shkak se ai ishte tan kohën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Derisa tregon se pejgamberi alaihi wasallam thotë çka e bëjsha si isha si fëmijë, bëjsha çka bëjsha, kur nuk më thëjke pse e bane, pse nuk e bane, nëse ka mbo diçka e hante ushqimin, nëse se ka mbo e bante me dorën e tij. Dhe ku nuk më thënë diçka, për shembull pse e ki bo ket, pse si ki bo ket, pse ata. Kur s'm ka kërcënu diçka pejgamberi alaihi wasallam apo të më qorton për dëni punë që nuk e kum bo. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë shumë e donte Zejdin dhe e bleti, ishte para më në rob ki Zejdi. Hakim ibn Hizam, që ishte një tregtar i Mekës, prej tregtarëve të mëdhej, e kishte bler Zejdin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bleti Zejdin nga ky personi. Atë shumë e donte pejgamberi alaihi salam, derisa e qyshin i dashur i pejgamberit alaihi salam. Thot një ditë prej ditëve ndëgjoi baba dhe nana e Zejdit që Zejdi ka humbur dhe është shit si rob dhe e ka bler një person i cili quhet Muhammed, një prej arabëve. Po ai nuk e dishte se kjo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili arriti Sidratul Muntaha, 7 kat qielli i tej kaloi dhe arriti domethënë në kulminacionin që ishte perda te Allahu subhanahu wa taala. Sahibu Shefa, i cili do të jepet shefati ditën e gjykimit këtë pejgambert, do t'i ngrenë dur, do thënë unë i kombo mëkatet e mia, nefsi nefsi, veti jam, shkoni te Muhamedi alaihi salam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai i cili i pari do t'i bëren sejdë Allahu subhanahu wa taala, dhe do t'i thotë ngritë kokën dhe kërko, dhe çka të kërkosh do të jepet. A ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Sayyidu walid Adam, ishte zotria i bijve të Ademit alaihi salam. Thot kur i çoi disa prej kabilës veç ta takojnë në për tregje, ata thanë se është në Mekë. U nis baba i tij për në Mekë, thot kur arriti në Mekë, arriti te shtëpia e pejgamberit alaihi salam, e cila ishte në shtëpi modeste, thjesht, thot çka prej lloçi, prej qerpiçi. Pastaj, dhe më thonë, një dhombë e vogël, ku pejgamberi alaihi salam ishte mbështetur në hasër. Dhe hyrin brenda dhe tha, a jeti ai Muhamedi? Tha, po. Tha, unë e kum artë të kërkoj djalin tem, tha Zejdin. Pejgamberi alaihi salam atë shumë e dojtë e ndonë të Zejdin, deri sa tha, tha tash, tha, do të zgjedhe Zejdi, kanë do me marë për babë, a mu atije. Atë shumë u lidh zemra e ti për pejgamberin alaihi salam. Atë shumë e dojtë e pejgamberin alaihi salam që më njerë, tha, baba em, tha, është Muhamedi. Baba jem, tha, është Muhamedi. Unë për e zgjidhi me shku me babën të Muhamedi. Pejgamberi a.s. dhe më thonë atë shumë që e do të dashi të ndëroj dhe të ndzirë të kënjerëzit në shesh, dhe i tha, po e shif një kitë djalin, që kjo Zejdi, kjo Zejdi bën Muhamed, kjo Zejdi biri Muhamedit, kjo une do të rashigoj për këti edhe ki do të rashigon për muhe. Kur i tha këto fjalë, në atë moment, zbriti Gjibrili a.s. dhe ja shpallin një ajet: ma kane Muhammedun ebe ehadin mir rijalikum, Muhammedi nuk është baba i asnjënit nga burrat për juve, walakin rasulullahi wa khatibun nabiyin, por është ai dërguar i Allahut dhe vula e pejgamberis. Më thon nuk të ka hije ti pejgamber me marrën fëmijë. Allahu subhanahu wa taala pastaj azbiti ajetin tjetër: ud'u li abaihim huwa aqrabu lahum, thirrni pramata emrat e babës vet, babët të tyre, për shkak sa të janë më afër. Pejgamberi sa mosh baba jon shpirtëror, i cili na ka mësuar udhëzimin, na ka mësuar dritën, na ka mësuar edukimin, na ka mësuar moralin, na ka mësuar sjelljen, na ka mësuar butësinë, por baba i vërtet ishte Zejdi. Ishte Harithi, ishte Zejdi ibn Harith, baba i tij ishte Harithi. Tash nuk ka mundësi domethënën që të bëhet djali i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë shumë e dashti njeriu më të dashur, e nxjerri dhe para Xhaferit, i cili Xhafer ishte vllai i Aliut radhiyallahu anhu.
ishte gjali Ebu Talibit, se Ebu Talibi i kishte 4 djem. Njoni më i madhi ishte Ukejle kishte emnin. Pastaj, do më thonë në vike mas Ukejlit, nuk më të kujtohet, i dyti vike do më thonë në Gjaferi dhe i treti Aliu radiallahu anhu. Pra, e zgjodhi Gjaferin i dyti komandant, parin e zgjodhi si komandant i kretve Zedin nga dashuria që e kishte. Prej Zedin. Pastaj tha nëse ndron jetë Zedi, se e dite pejgamberi alayhis salam se do të mbytet Zedi. Atëherë tha do të jetë i dyti Gjaferi. Pastaj tha mas Gjaferit nëse ndron jetë, atëherë do të jetë Abdullah ibn Rabaha, i cili do ta merr, domethën flamurin e muslimanëve dhe do të garon, do të hes, domethën përpara. Pastaj domethën për Gjaferin thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se Gjaferin e ka thirr pejgamberi alajhi wasallam Ebul Mesakin, baba i të varfurve, baba i jetimëve. Atë shumë ishte dorëdhënd, atë shumë jipke, atë shumë ju ndihmonte njerëzit, saqë thëshin kur mëshmi pa ushqim, shkojmë te shtëpia e Gjaferit, gjejmë ushqim sa herë aty. Thot Ebu Huraira një ditë për ditë thot ishmit lot prej udhës kur erdhën në Medinë, u futëm te shtëpia aty, thot murëm thot nga mjalti dhe murëm thot nga tlyri dhe hangrëm thot ushqim derisa ngopëm dhe durëm nga shtëpia. Thojnë drejsa për njerëzve, vallahi derisa ka qenë gjallë, sa herë kemi qenë të ngopur. Kur vdiq Gjaferi thot kish për neve që mbetëm të mund. Për shkak se Gjaferi na majke gajlen të gjithve ai që kishte nevojë për ushqim thot na jepke ushqim. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha Ebul Aramil, tha baba, tha jetimave, baba i fukarave, i cili ku ishim u kon baba i kretve. U kujdeske për çdo jetim, për çdo fukara sikur më qenën fëmia i vet i familjes vet. Pa Gjafer ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Por ki ishte orator, ishte njëri guximshëm, ishte i fortë, se ishte prej axhallarëve të pejgamberit alayhis salam dhe ishte domethënë njëri poet që e dinte poezinë mirë. Thot kur shkon në Abesini, kur e bën hijretin e parë, kur shkon në Habeshe, kur shkon te Nexhashi, thot një grup prej mushrikëve erdhën bashkë me muslimant që t'i bëjnë fitnë në Nexhashije, t'i thënë se këta njohin njerëzit këçim mos i pranon vendin tanë, se këto i dojnë babën pi vllahut. Këto janë përla, du më thonë, e ka dasë, se kër e pranun islamin, disa musliman erdhen kënena si musliman, disa si qafira me të nonën tjetër. Pastaj, thot, u dompi nonës, i dompi thmivi, i dompi kredve, thot, këta, thot, nuk jonë njerëzit mirë, thot, ti dushmi i preashtu për këti vendi. Thot, Gjaferi, atër del, thot, jam melik, o ti mbret, thot, wallahi, thot, ne ishmi, i cilit mushrik të me, kësë para se mardhë, Muhammed a.s. ishmi që i bëshmi shirkë Allahut. Ne ishmi prej tyre që bëshmi zina. Ne ishmi prej tyre që pishmi alkohol. Ne ishmi prej tyre që rrenshmi. Ne ishmi prej tyre që vjedhshmi. Ne ishmi prej tyre që usilshmi kesh me prindrit ton. Vallahi erdh Muhammedi a.s. E njoftëm kusha zotë jon ma adhuru pasër mësmi i bu shirkë. E lam hajnin. E lam dvjedhën dhe u banëm du më thonë njerëzit sinqert. E u banëm prej atyre të cilët kur nuk rrenim. E usilëm mirë me prindrit ton. Shkaku ishte udhëzimi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe nuk është e vërtetë çka po thot kë. Ato thanë po mirë, për Isën këta po thënë që është rob i Zotit e nuk po thënë Zot edhe nuk po thënë biri i Zotit. Atëherë Gjaferi tha, o mbret, apo më lejon të lexoj diçka, çka ju ka shpall pejgamberi alejhi wasallam. Thot lexon, thot çka, thot nga surja Maryam. Thot gjoksat e tyre i kishin përmbushur me Kur'an, se jetonin me Kur'an. Ata që ishin kalit në dorën e pejgamberit alayhis salam, ata që lexonin Kur'an natë e ditë, ata që fanin namaz të natën, ata që e mësuan çka, e mësuan sinqeritetin, e mësuan bujarin, e mësuan respektin, e mësuan të gjithë virtytet e larta që i posedonte pejgamberi alayhis salam. Allahu subhanahu wa taala i tha: "Innaka la'ala khuluqin azim", ti je o pejgamber me një moral shumë të lartë. Ta pejgamberi sa buithu li utemmi me mekarim el akhlaq, jam dërgu për ta plotësu moralin, për ta plotësu moralin e ngritur tek njerëzit të cilët kanë mbet ende në disa vende që nuk është plotësu morali. Pra pejgamberi sa na mësoi moral, na mësoi sende të mira. Thot filloi thot të lexoj nga suratul Maryam. Thot derisa në xhashiu thot ju mbush thot fytyra duke qajt dhe ata prifti që ishin rreth në xhashiu thot qajtën atë shumë, than wallahi dhe e mori thot një grimc dhehu apo diçka nga toka dhe tha mes neve dhe juve nuk ka dallim përpos se kësaj. Do të thonë nuk ka dallim diçka mes mua edhe juve çka po na tregoni në suratul Maryam, do të thonë detajisht për Isën alayhi salam. Pastaj subhanallahu thot pasi ndëgjoi këtë fjalë, tha ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammed rasulullah. Tha wallahi dëshmoj se Allahu është një dhe se pejgamberi sa më është i dërguar i tij, e pranon Islamin.
Në gjashive pranun islami, kurin dëgjon këta ajetet e Kur'anit që ja prekin, ja ngulitin zemrën e ti, drita e imanit, për shkak se Kur'ani është mucjizë e Kur'ani është mrekulli, ndikon në për zemrë Allahut, nëse ja këshimi gjujt këtë Kur'anin kodrëve, kodrët të të qishin shemë. Për këti Kur'anit të madh, thot i, kur i recitoj ato ajeta e prekën në gjoksin e ti, thot vallahi, thot e pranoj islamin, dhe tha ju jeni të sigurt, dhe qëndroni deri sa t'jam unë gjallë, do t'ju ndihmoj dhe do t'ju ruaj deri sa unë sa mos vdes, deri sa t'jam unë gjallë në jetën time. Thot musliman, thot e përjet, do të thon pasi që ustrehuan, pasi që kaloi vështërsia, u kthin prapë për me bo hijret për në Medinë, thot në Xhashiu e pranoj islamin. Dhe kur vdiç pas një kohë, domethënë vdiç, pejgamberi sa më mbledhi sahabët, tha faljeni namazin vllavët e juën në Xhashiut, për shkak se kanë ndrujet dhe ja falin namazin e xhenazës gajb, i cili nuk ishte prezant. Domethënë tha Allahu është shpërbleft me të mira për islamin dhe muslimant, kur kontribuojnë atë kohë kur ne ishna shumë zor, ai na ndihmoi dhe i strohoi muslimant tek vendi vet dhe i siguroi me çdo send. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha nëse mbytet Xhaferi, atëherë do të zgjedhët çka Abdullah ibn Rabaha. Kush ishte Abdullah ibn Rabaha? Ishte i vetmi ki nga ensarët. Ishte ensar dhe ishte trim dhe ishte prej atyre, si të them, kryetar apo shehi kabiles, apo kryetar i kabiles, apo udhëhec i kabiles. Pejgamberi a.s. thot një dit prej ditve kur dashti që prej ensart, i mbledhi kretë ensart, tha zgjedhni, tha nga ju 12, tha udhëheca, dhe ata të majapin betimin mu, të majapin besën, që nuk do të lanë, gjdo sen do të sakrifikojnë nga jeta vetë, nga shpirti vetë, për me mdihmu, nëse ka nevoj me bu hijret, do të bëjnë hijret me mu, nëse ka nevoj të ajapin shpirtin e vetë, do të ajapin shpirtin e vetë, nëse ka nevoj të qesin pengamberin e selam, para fmive të vetë, para grave të veta, para nanës, para familjes vetë, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë do të thonë, duke i thonë u bënë 12 prej 12 u zgjet edhe Abdullah ibn Rabah, i cili ishte i ri. Por ishte shumë i mençur dhe ishte do të thonë poet. Thot duke zhvillu pejgamberi alaihi wasallam këtë bisedë, tha ja Rasulullah, tha ne dojna me pas një kontratë me shkrujt. Kontratë mes meje, mes juve që mos thjetë ajo kontratë. Edhe çka janë kushtet ja Rasulullah? Çka janë pretimet tona? Pejgamberi alaihi wasallam tha, kushti është me dhon jetën. Premtimi o xheneti. Si u tha që kam ju dhon kerra, kam ju dhon shtëpia, kam ju dhon atë. Pejgamberi sa më thekën xhenet. Pse se kjo dunjë është katrohet, vetëm se xheneti është përgjithmonë. Tha ja Allahu subhanahu wa taala tha për këtë idh ju baj unë ke tahta shajara, këtë që e dhan betimin nën drunin. Allahu subhanahu wa taala i lavdroi sahabët. I ngriti me zotimin që e bënë sakrificën ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj i tha pejgamberi sa më tha, ka njëna anë, do më thonën, njënën anë janë ensartë, kushe tjetërën anë është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dëshmor i kësaj aktit është Allahu subhanahu wa taala. Ai i cili e shkruan aktin ka ana jeme është Gjibrili alaihi wasallam. Ai i cili i vënon në shkrimin është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Than, sakrifica juve, shpërblimi juve është xheneti. Por me blet xhenetin, çmimi i kësaj xheneti çka është, tha me dhon shpirtin për hir të Allahut. Tha ja dhon besën pejgamberit alayhis salam se do të hap na shpirtin, familjen, do të sakrifikojna deri në fund, derisa të jesë Allahu dhe pejgamberi alayhis salam i kënaqsh me neve. E thot kur ja dha këtë flamurin si ti do të jesh komandant, tha e përkujtoi, tha wallahi e përkujtoi që ja ka dhon pejgamberit alayhis salam, do të thonë çka besën që do të lufton deri në fund. Thot atë na thot thot ul me shoqen e ti e vendoj dhe me thonë shka kokën në kofshën e saj dhe filloj të ledzon disa ajetet e Kur'anit dhe thot ndërkohë mbriti të ajeti thot wa minkum illa wariduha kana ala rabbike hatman maqdiya, dhe çdo kush nga ju do të kalon në urën e siratit mbi xhehenem dhe kjo është caktim nga Zoti dhe nuk mund t'i hik as kush kësaj rruge. Fa të wallahi, thot, kur i ledzoj këta jetet, filloj të qaj atë shumë, fa a thu, do t'jem une aj që do të shpëtoj atë ditë ditën e urës sëratit, që do t'je se ma e hodhë sa kimja e flokës, që atë ditë do të nuk do të kete dritë, për poste drita imani dhe drita e vebrat mira.
për ata munafikt nisën me musliman të hecin, do më hon të akalojnë, shukën dritat dhe bin munafikt dhe qafirat bin gjehennem. Thojnë, ju musliman, o ju musliman, prit një nëllë të emisumi nuri kumë, prit një fakt morna prit dritës juve, që s'po kemi një drit, ata thonë, ferë gjë, u, fel të emisumi nuri kumë, këthe unë një dynjo dhe mërë një dritën, se drita ka qenë një dynjo, nuk është në këtë vend. Thotë, vallahi, qajtë jatë shumë, tha vallahi, ma unë, tha vetëm se do të nisëm ma për në luftë. Allah dhe thumë, në gjillë ledhine të kau, wa nadhara adh-dhalimin fiha juthia, do të të shpëtojnë ata të cilët kanë pas frikë Allahut dhe do të lojmë ata qafirë dhe ata munafik në gjuhë. Domthon kur ne nuk e shohin udhën ata bin gjuhë kështu, edhe s'din ka shkojnë të hutum. Do të lojnë ata të hutum që të bin zjarr dhe do të shpëtojnë ata të cilët i patën frikë Allahut subhanahu wa taala. Mirë po u nisën ushtria, 3000 veta u nisën për me shku herët në mëngjes ditën e xhumë. A ditë ditën e xhumës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hip në hutbë me majt ditë hutbën e xhumës, pasi që e krin hutbën e shef se Abdullah ibn Rawaha në mesin e muslimanëve. I thotë, çka është puna me ti, a nuk e udhthu me muslimant? Thotë, ja Rasulullah, dashta që fundi jem që të takona me ti, ja Rasulullah. Të shoh se ti je në hutbë dhe të shoh ti se ti po i mban fjalimet e fundta. Dhe dashta që fundi jem ti se ajo që të shoh ti. Pastaj i thot i tha pejgamberi alayhis salam se lufta në rrugt të Allahut është më e mirë sa këtë dynjën që ka këta. Pastaj i thot vallahi u kthi, thot ka xhamia, u kthi ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot nuk u kthi ka shtëpia vet. As nuk u përshëndet me gruajn e vet. As nuk u përshëndet me fëmijët e vet. Tha vallahi, tha unë më mërmall vetëm për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk më mërë mali për asë një send. Dhe filloj të qaje. Ata i thonë, pse po qanë, do të kthehesh prap. Tha, wallahi kur. Të kthejna prap në këto shpjet e loqit, wallahi kur. Unë e këmë dhëmë besën Allah subhanahu wa taala, se do të shkojnë luft dhe nuk do të kthejna me di se këmë di qka bëhët. Do të shkojnë luft dhe do të mbesë atje, nuk kthejna më. Pastaj thot, e murë udhën që të shkon mirë po kur arritën tek romakët. A i dini vlazni se sa ishte numri ative? Numri romakëve ishte 200.000. Thot sahabët kure pam numri në romakëve atë shumë, na u duke si dalgët e detit. Thot Zejdi ishtë komandanti i parë, tha këthejmi prapë me dine dhe të regojmë për nga mbiri s.a.s. se ushtria shumë e madhe. 3.000 me 200.000. Sa po i bjen një person? 100, 200, 300 person. Ushtri shumë e madhe. Qka me bo? Mu këthi prap. Allah thot, u inkena minkum mjetën i sabirun, jek libun e elfejn. Nëse ka 200 veta ushtar për juve sabërli, i fitojnë 2000 veta. Dhe me thonë, 1 me 2. Ama nuk është me 2 me 3. Këto në numri shumë i madhe. Thot, këthen Abdullah ibn Rawaha, thot, wallahi, thot, nuk këthen. Me ditë se kretë këthenit e pejgambera sen. Me ditë se mbojnë copa copa. Me ditë se ka me mbet vetëm unë e këtu, wallahi, nuk këthen e unë më prap. E kun vendosë më këtu. Atëherë, sahabët e marrin mendimin Abdullah ibn Rawaha, thos kina me ndetën, thot këtu dhe kina me luftu. Atëherë, kër e shef Zejdi këtë gjendje, thot lahët i vesh qefinat. E vesh teshën e vetë, thot wallahi ma, thot për mu nuk kam më këthim. E merë flamurin dhe del, thot për para. Thot atë shumë luftoj, thot deri sa, thot e mbytën. Por qa luftoj? Për namazin e sabahut, thot deri në drekë. Thot Gjafer ibn Tajari, i cili thot prit ki thot në moment ku do të brere flamuri që ta kapi ki flamuri. Në moment thot duke luftu umbit, thot Gjaferi thot duke ra thot e kapi flamuri në mësë bire flamuri. Dhe u fut thot për para si luan. Dull thot duke luftu thot flamurin e mbajke me dorën e djallë thot shpatën me dorën e majtë. Thot luftoj deri sa thot romakët ju mbledhen shumë romak e rethun dhe ja pretën krajin e majtë. Pastaj thot, luftoj deri sa ja pretën edhe krahun e djathtë. Për më stira, thot flamuri në tokë, thot e kapi ma ato pjesët qka i këshin mbetë se gjaki i redhke, thot e shtërëngojnë gjoks edhe tha wallahi nuk e nëse mbitin për një copa copa, unë e këtë flamuri nuk e lotha dhe nisi me shku për para, s'kish patë, më s'kish kraha, kur gjonë, për nuk ndaj, shkoj për para, deri sa e coptundë, më thonën, edhe
vdiqe dhe tajari. Pastaj, dhe më thonë, moment duke ra flamurin, duke e pasën, thot Abdullah ibn Rabaha, nuk ishte në safët e para, subhanallah. Thot, ku Abdullah ibn Rabaha, ku se du të me marë flamurin, është caktu për pejgamberit alayhis salam, më konë me qenë njëri tretë. Abdullah ibn Rabaha dhe të ishte për mbrapën në safë. A dini një pse vlazni se ishte agjerushu. Thot, Ebu Hurejra radiallahu anhu, thot, Wallahi, thot, kish kohë, thot, a ishmi në uthtim, a ishmi në shpi, Abdullah ibn Rabaha dhe të vazhdimisht ishte agjerushu. Kish rath, thot, që e mbajshmi kryen prej nxetit madh, nuk dishmi që ka të bëjmi, thot, ishim vetëm dhe veta ata që agjerush, ishe Muhammedi sallallahu alaihi sallam dhe Abdullah ibn Rabaha. Edhe në luft, agjerushëm. Kure pase, ushtria shumë e madhe, lufta po përballet shumë e madhe, që ka me bon këtë moment? Tha, i tha ative, bërni pak ushqim të aprishi agjerimin, që të forcona pak për në luft, se po e shosit du të medalu në përpara. Thot, moment, thot, ja dhanë, thot, një copë mishi. E ka fshoj, thot, me dhomët e ti, dhe shpatër, e kishë ndorën tjetër, thot, dhe kur i pa se shokët e vetë po masakrohën, po mbitën, e murat mishin e gjujti, nuk mujtë asta përtipe të qërejt e poshtë. Wallahi, tha, s'ka metë më për mu, tha, kur gjo. U futë edhe kinë luft, edhe, du ma thonë, mbitën edhe ketë. Kthehemi prapa në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash pejgamberi alaihi wasallam i kam lidh sahabët, i kam lidh shokët e vetë, i kam lidh fëmijët, edhe po tregon pejgamberi alayhis salam hutbe, Allahu subhanahu wa taala ja çeli botën e mshefsirave, botën e gajbit. Pejgamberi alayhis salam ja mësoi Allahu ta shef 1000 kilometra larg prej Medinës deri në Sham ku mbajti në Jordan, në vendin Mu'te. Ta shef pejgamberi alayhis salam sikur me qenë në tokën e luftës. Dhe e shifte pejgamberi alayhis salam dhe sahabët e shiqoshin pejgamberin alayhis salam se çka po ju tregon pejgamberi alayhis salam. Pejgamberi alayhis salam ju tregoi që se si po zhvillohet lufta, edhe tha tashta e mur flamurin Zejdi. Hyri than luftë. Tash po lufton Zejdi. E mbitën Zejdin, filloi qaj. I than ja Rasulullah pse po qan? Tha shumë qajt për një person cili e kum jetu këtë jetën më person. Zejdin e kom pas shumë të dashur. Tha, qani dashur i për të dashurin e vetë. Pastaj tha, e mur flamurin në Gjaferi bën Tajari. Tha, pejgamberi asam, tha, u fut në luft, tha. Tha, luftoj, tha, tash, tha, ja këpretën një në ndorë. Tha, e kapi flamurin me dorën tjetër. Tha, ja pretën, tha, dorën tjetër, tha, tash e përqafej flamurin e të fi. Tash e përqafej, tha, flamurin e ti, e mbitën, tha, tash, po zhvillohet luftan, në moment, do më thonë, se u vanu, Abdullah ibn Rabaha, tha, e mur Abdullah ibn Rabaha, tha, flamurin. Pasi që e mur, tha, flamurin Abdullah ibn Rabaha, filloj, tha, u fut në luft, dhe, para se të futët të në luft, i tha, ja nefsi, kasem të billahi le të nzilenne, tha o shpirti hem, ja kumë dhonë besin Allah të ki me dalë luft, me li era të krahin e lmote, që kam të pasi ti po i frikësh vdekjes? Wallahi, unë jam të shpresu tash në falin e Allahut dhe në gjenetin e Allahut. Një dit o shpirti hem ki me dekë, por nëse des, dis për hirtë Allahut, subhanu wa ta'ala. Thot hini edhe kin luft, thot ndroj jet edhe ki. Allah subhanu ta'ala thot ja jetën nefsul mutmainne, o ti shpirt i pastër, o ti shpirt i qetë. Ja jetën nefsul mutmainne, irgji ila rabbiki radhjetën mërdhia, ktheu tek Zoti jo duke qenë i kënaqur, duke qenë Allahu i kënaqur me tije. Fadkhuli fi ibadi, hinë rrobat e mi. Vëtë khulli gjennet i dhe hinë në gjennetin tem. Pra Allahu subhanu wa ta'ala i thrirë musliman që të hinë në gjennetin Allahut. Për shak se vendi jon, vendi i njerëzve është gjenneti, për shak se baba jon ka qenë gjennet, Ademi a.s. dhe nëzeri shejtoni i cili i boni vëzvese. Për Ademi a.s. Allahu subhanu wa ta'ala ja mundësoj që të bën tobe dhe të kthehet ku në gjennet.
Për ata njeri kur shkon duke në gurbet, rrit një kohë, kur kthete familia e vet i duke që atërës është rahatu. E parë me ndaj gjenneti cili është origina e jetës tonë është gjenneti. E nuk është kjo dunjoja e cila jemi safir si qofë në gurbet, që është venin ta një ditë kime ndru jetë. Një ditë prapë se prapë kime dalë për Allahut, por ajo që do të kthehemi, ajo vendion është gjenneti Allahut subhanahu wa ta'ala. Për ata dhe tha Musa a.s. kër u taku tha me Ademin a.s. dhe i thot, o baba jon, pse në nxerë për gjennetit, ne ishmi në gjennet. Ademi a.s. i tha, ti a i e Musa i biri Imranit, tha po, a nuk e gjetën librin tënë të urat, sa Allahu para se me më kriju muhe, 40 vjetë, e ka shënun librin tënë që unë do të gaboj? Thot, po, atëherë thot, pëse më po më fajzon mu, kur sa Allahu e ka shkuj që unë me gabue? Prej hikmetit Allahu subhanahu wa taala me dal njerëzin këtë dunjo, që ju e mizë Allahu l'khabithë min e tajib, për të mi dalu Allahu se kush janë ata njerëzit e mirë dhe kush janë ata të fleshtit, kush është ai që do të sakrifikoje për hir të Allahu dhe kush do të sakrifikoje, se kret kanë me pas qef me hinë gjennet. Kret kanë me thonë, o Zotë, edhe unë du me hinë gjennet, pse këto po hinë gjennet? Por Allahu subhanahu wa taala në këtë dunjo i sprovon, ai që ban sabër në këtë dunjo, ai që ban ibadete për mua arrit tek Allahu subhanahu wa taala, ai e meriton edhe xhenetin tek Allahu azza wa jall. Për ata, domethënë i tha fa haja adam Musa, e fitoi thot në polemik Ademi Musën, e fitoi polemik 3 herë e ciki pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj sahabët u mbledhën rrethin pasi që u mbitën këto, tash pejgamberi alayhis salam i caktoi vetëm 3 veta, nuk caktoi më shumë komandanta. Than kanë ta zgjedhmi filoni ki, filoni aj, derisa than po ja jap më shpatën Ebu Sulejman. Kush ishte Ebu Sulejmani? Ishte Khalid ibn Walidi, që nuk ishte i njoftur tek muslimanët. Ishte i ri se e kishte pranuar domethënë Islamin. Thot e mor thot Khalid ibn Walidi thot shpatën pejgamberi alayhis salam po ju kallzon xhami, thot e mor ta shpatën Khalid ibn Walidi, i cili është shpatë e Allahut. Shket moment pejgamberi alayhis salam jep kët epitet, i thot shpatë e Allahut, shpatë e Allahut e helmume. Kush? Khalid ibn Walidi. Khalid ibn Walidi aq lufta thot ka marr në Islam, i ka marr mbi 100 lufta. Mbi 100 lufta dhe çdo luftë ka qenë sukses. Ska pas luft që ka hup Khalid ibn Walidi. Thot, në trupin tem nuk ka vend i cili nuk jom i plagum nga shpatat, nga shtizat, nga shigjetat, por Allahu subhanahu wa ta'ala ma ka mundsu mos me vdek. Para më në Khalid ibn Walidi e merë shpatën. Vlazni, a e dini që ju thot? Thot, vetëm rruj me një shpinën muë. Thot, lenën i mu për para, unë e vetë do të luftoj për para. Lufton, thot, prej namazin e sabahut deri në kindi pandal. Thot Khalid ibn Walidi para vdekjes, wallahi thot nuk e haroj thot muatën, luftën e muatës. M'jan thi në dorën time 9 shpata atë ditë. Një shpatë i thehet, tjetra, 9 shpata. Nuk um qëndroj thot se vetëm shpata e Jemanie, shpata e Jemenit. Thot aq të luftu për i gjakder dhe vepsi ishtë trash gjaki, thot ishën pi dora, nuk më ishën mi anëzirë më shpatën pi dora, ishë koqit, du më thonë, vetëm shkike për para. A i dini sa i kam bitë vazit dashër atë dit? Janë habit kiti së 5.000 veta vetëm i kam bitë Khalid ibn Walidi. 5.000 veta Khalid ibn Walidi. Nuk mundet në historin, për ata, deri sa për Khalid ibn Walidi, janë njësë njërz me mendu se, o është diçka, nuk është njëri normal Khalid ibn Walidi. Një ditë prej ditëve than disa prej grupit, prej sa prej njerëzve, than wallahi Khalid ibn Walidi kret fitore, çka na vin në dorën e këtij. Mos më kon ki hupne. Nisën njerëzit mu mbështet në Khalid ibn Walidin, jo më mbështet në Allahun shumë. Për ata thot Omer radhanu i tha Ebu Bekrit, në çket luftë kimë zbrit Khalid ibn Walidin. S'ka më luftuar. Ka thon pse? Ka thon se kanë nis njerëz që u mbështet më në Allahun, kanë nis më mbështet më në Khalid ibn Walidin. Thot Khalid ibn Walidi para mendoj, thot, në fund, vdes qka në shtratin e vetë, në shpijen e vetë. E në atë shumë mërzit e thot, nuk ka vallahi në trupin tem. Vend, as pishtizës, prej shpatës, Allah më mëson me vdek. Pse, thënë ulemat se me pasmit Khalid ibn Walidin, këshin thonë e thim shpatën e Allahot.
Allahu nuk ja ka mundsu që Khalid ibn Walidin me mbyt. Thotë Ebu Bekri, kur u bojë fitnja e zekatit, se ipshin zekatën, nisën Benu Hanif, ishin një fis i Arabëve, dulën thotë tufa për fejes. I thash, wallahi kam e vahek ato vezezet e shejtanit me kanë me Khalid ibn Walidin. I thash, Khalid, thash, përgatitin një ushtri dhe me emër të Allahut t'i kthesh ato këtë prapë. Thotë e mur shpatën Khalid ibn Walidi, thotë dhe e lidhi një izar, thotë që t'luje me ato në mes, se ziki se ato bo luftë me ata. Thotë prej namazin e sabaj, deri në drejk, thotë, zdisa i miti petive, edhe qethat u këthin prapë, thotë, u këthin në din, u këthin prapë në islam. Ishte çka me ndimën e Khalid ibn Walidit. Thotë për Khalid ibn Walidin, pasi që luftoj atë shumë, deri një kindi, u këput, më u lodh, e pasë mit, më sa kime mit. Mit, sa dhe mitish. Edhe u këthi me sahabët i zuteri në ata. Ju tha ka me bo një strategji, se ishte trim, e kishte trupin e madh, ishte i fort, ishte nosh, i cili i kishte, du më thonën, a, miskullat në trup, du më thonën, dalojke prej tjerve, por edhe ishte i meqëm Allah subhanëtali pa të dhonë strategji luftarak, ishte strateg. U këthi e tha sahabëve, tha, ku me disa me vazhdu, këto janë shumë, numër shumë i madhë, nuk mujna mi u dalë në qëshë. Por, el harbu, khida, që ka thonë për jam sam, lufta është mashtrim, këna me vabon i kurt këtive, edhe kadal dhe të lërgona. Por, qëfar kurti? Tha, të shimë muru shtarë të vetë, kër u bon natë, i urdroj 100 veta, tha, shkojnë ju mas kodre. Dhe, gjdo 5 minuta, apo 10 minuta, apo gjysë ore, ka 10 veta, edhe shumë bëjni pluhën me kalë, kër të kalojni. Edhe kur të mrinë një musliman këtë një Allahu Ekber në erdhë ushtria, Allahu Ekber në erdhë ushtria, edhe shtaj vinë ato 10 veta, pa me kol, do më thonë në bohët pluni shumë i madhë. Ato Allahu Ekber, rri pak prapë një grupë qeter, Allahu Ekber, 10 veta, vesh po vinë grupe. Edhe këto, janë nisën me thonë këto ramakt, ej, këto një grupi vogël, për në bënën masakër, edhe qëfar problema, po parë me nështë të grupat që jardën pia gjithë, thotë, a vishën të ushtu musliman, nuk ka, thotë, musim ju hiktive, thotë, hadi largovi pak, këshirë me njerë, bënë edhe një strategji, masë se kështu nuk po shkon. Edhe ato tërheqin, kur tërheqin ato, Khalid ibn Walidi çka ban, ato që kanë kon për masi çet përpar, ato që kanë kon gjatë majt, këto janë kon majt, ato kur i afrojnë ku i shojnë faca të reja, se ki ka po, këto janë kanë po pikë natyrë njerëz, shojnë qir njerëz, këto qir njerëz, këto për mas qir njerëz, për thot vallahi thot po ne me pas kënor, ina bin se pas ka ushtar shumë këtu, veçan to ard grupa. Edhe na isin mu largu ato, tu largu edhe Khalid ibn Walidi don Allahu subhanahu wa taala ndal ngadal, domethën tërheqet pi luftës, edhe i shpoton sahabët, domethën shumë pak viktime ka pas pi sahabëve. Në këtë luftë, ditë 13 veta, para me nëmë gjithë ato ushtritë madhe. A ta numri ka qenë shumë i madhë. Te ta, du më thonë, derisa nuk konsifiktohë, du më thonë, numri se sa numër i madhë që ka qenë, du më thonë, i mushrikve. Kur këthejtë, të Khalid ibn Walidi, këthejtë me ushtrinë e vetë, disa prej sahabëve i thënë, o tuts, o ti që hike pi lufte, Pejgamberi alayhiselam tha hum leysu firar, tha nuk janë ata që kanë hik prej lufte, po janë firar, tok janë ata që e përsëritin, bëjnë luftë, hikin, bëjnë luftë, domethënë kjo strategji. Domethënë Pejgamberi alayhiselam e falenderoi Khalid ibn Walidin, e falenderoi për atë udhëhetsinë e madhe, edhe bile kur e morën vesh arabt se kështu domethënë muslimanët kanë nisë edhe me romakt edhe me bizant edhe me këto me luftu, ja nisën domethënë më thanë nuk kena bukë me luftu me këto, vetëm se me pranoi islamin. Çather mas së luftës ka qenë domethënë pranimi i të madh me të madhe domethënë muslimanët, për ata derisi arshën do të jetë domethënë çka çlirimi i Mekës. E para mendoj domethënë për kësaj përfitojmë se sahabët ishin kalit në dorën e pejgamberit alayhiselam. Ishin të cilët ishin pregadit me dhonë shpirtin e vetë. Para ta njëri cilë nuk sakrifikon në këtë dunjo, nuk ka mundësi ma arritën gradën atyre. Ata janë shembul për neve që ne t'jemi prej atyre që të t'indjekmi pengamberi ansem dhe të t'indjekmi sahabët të shok të pengamberit a.s. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala tha për Gjaferat Tajarin, tha Allahu subhanahu wa ta'ala në gjennet, ja ka botha krahët, kraha që fluturojnë dhe do të fluturojnë në për xhennet ku don ai. Pse? Se njeri i fund i cili ka me dal prej xhehenimit në xhennet, thot i ka sa bota, sa 10 herë sa bota. E para më në Gjaferet Tajari i cili hin drejt në xhennet. Thot pejgamberi sa e pash thot Zejdin, e pash Gjaferin, e pash Abdullah ibn Rabahën, se hipën në kariket të arit, u veshën me teshat xhennetit dhe hin xhennet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e pa se si ata po i veshin me lek me tesha dhe ata domethënë e morën rrugën për në xhennet.
Pastaj për kësaj përfitojmë se mucizat mrekullitë pejgamberit e selam janë të shumta derisa ulemat kanë thonë mbi 1000 janë mucizat. Edhe kjo tregon se pejgamberi alayhis salam ishte në vendin e vet e tregoi që domethënë luftën sikurse më u zhvillu lufta momentalisht në vendin e vet aty. Kjo ishte prej mucizave për mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por kjo këto janë mucizat dhe domethënë që janë mrekullit, po ashtu edhe kiramet. Kiramet domethënë janë ata që ju ndodhen evlijave, ju ndodhen diçka të ngjajshme, Allah me va përforcu zemrën, apo të momente dhe me thonë të fështira që Allah subhanahu wa taala dha përforcan ative zemrën. E kurse te pejgambert, nuk është dhe me thonë, kjo është muajgjizë, është mrekulli. Mrekullia dhe me thonë edhe tjetra dallojnë se ai që është pejgamber e ka mrekulli, e kia ka vetëm se kiramet. Thot një rast për rastet kur mas vdekjes pejgamberit sa mas vdekjes Ebu Bekrit, në kohën e Omerit radhiyallahu anhu, e çoi thot një ushtri të lufton me një vend lart. Thot deri sa ishte një komandant, Sarje e kishte emrin. Thot duke mbajt hutbën Omer radhiyallahu anhu, thot u ndal. Edhe ja nisi me thon el xhebel, kodër, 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 kodër. Edhe filloi pastaj prap ta fillon domethënën atë fjalimin. Kur i than ja Omer, çka bën? Tha mu paraqit ta lufta se ishin musliman shumë zor. I u tha shkonin në kodër, se në kodër do të shpëtoni. Thot vallahi, thot ai komandanti kur kthehen që e kanë fituar luftën, kthehen, thot vallahi ishim në luftë, ishim në pozicion shumë të keq. Kur e nita një zon, thot vallahi si zoni Omer na than kodër në kodër. Edhe hipëm kodër, ju dulëm anën tjetër dhe pastaj domethën korum fitore. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ju shpërbleft për ndëgjimin, për prezencën. Allah subhanahu wa taala qoftë i kënaqur me ne dhe me ju dhe e lutim Allahun azza wa jall që të na bashkon me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me këta shahidat, me këta sahabët në xhenetin Allah subhanahu wa taala. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Nëse ka diçka të pyetje, mirë, nëse jo atëherë, dhe më thonë, kadal po e mbarim. Khalid ibn Walidi, dhe më thonë, e pranun islamit masi ndodhë, dhe më thonë, kjo thuja lufta e Ahzabit, dhe ndodhë, dhe më thonë, kontrata e Hudejbijës. Pas asaj, dhe më thonë, me soj lufte ndërmjet, pas i botë që kontrata, dhe më thonë, se kontrata botë 10 vjeqare. Ndërko, dhe më thonë, shumë heroja dhe shumë trima prej mushrikve kalojnë, dhe më thonë, islam. Në hëndë që këtë kohë ka ndodhë. Mes kësaj edhe luftës, dhe më hëndë që është bënë në muatë. Allah i shpëlbeft.